frymë. Dëgjoj. Mirë, po ti je mbush me mlef. Po dëgjoj. Dhe këtë mlef që 3 vjet sa rrin me mlef. S'ka rëndësi mlefi jam. Edhe sante është keq përdorur. S'ka rëndësi mlefi jam. Kisha parasysh që ti e keq përdorur. S'ka rëndësi mlefi. Sepse ke moral tul. O zoti më na mbaja. Mlefi jam është i parë. Je pa moral shumë. Edhe i pa moral shumë. Edhe dështak edhe krejt. E rëndësishme është çfarë po ndodh. Kosova nuk ka rrymë dhe ka njerëz si ti që thonë që ushtarët e QK-s do të më shkojnë në Hagë. Jo ushtarët asnjë. A këta si ngonë ushtarët? Ta si ngonë ushtarët? Po ti s'ki qenë kërkon, bre. Po, po ti kishë ti të jashtë, bre. Po lejtë të fore. Lejtë të fore. Ti i e gëzu për ato. Shokët e mi e din ku ku që cilë shokë. Cili shokë? Emrë Gjemali thot si ti që të tradu a Gjavit Aliti ka venin në Hagë? Nëse thot Emrë Gjemali që Gjavit Aliti ka venin në Hagë, unë të kërkoj falje publike. Ka qenë shokë i ytë, dhe shokë i ytë dhe është në levizën e dëndosje. Nëse Emrë Gjemali thot që Gjavit Aliti ka venin në Hagë, unë të kërkoj falje publike sa hartë të dushte. Po ti e din që së kështu. Ki marë anën e gabume, nëse ka njerit në lefosën, e veti shokë tu në vetë vendosje, që të kanë mbrojt ty, kur të kanë nërëstu pa drejt, ki status publik, kur të kanë thonë që syri poplit, ofë të i organizu nga Albin Kurti tjertë, e ki të shkru me publikisht, kam deklaru ku e konë përk, nuk ka status e publike të aty në që të i për ndjekë, për ty. Ndjekë në për individ kur, programet politike, një ti në s'ka ndjekë individ. Shtu që? Në fakt, jo, se me kontekstualizu beseden. Pra, jashtë kësaj trymës që është tim e re, e kritik që ju edhe ma dje dhe keni të studje, në fakt, këtë kundështimi juj, ose akuzat kryesore të kësaj që përdu me diskutu në këtë pjesë, pra, me Dënikën, me Ramabojnë edhe me juve Dardan është, që akuzën i qeverinë, si janë t'ju që këmë dje, presidentën, qeverinë. E dyta, jo vetëm t'a shtrej për diskutime, pas taj diskutojmë. E dyta si e pa aftë, e treta si një qeveri pra që i ka harru krejt premtimet se që ka bo dhe sot është peng i madje edhe i kompanive, i kapitalit, edhe për i bënd një të gjone që i kanë bo tjertë. Nuk për akuzaj. Tash, une muna me pas për konstatën, dështak, krejt i prana i këto. Me më thonë që deputetja për dëkës nuk është shqit ditën e zgjedhjeve, malloj, është ofendim për krejt opinionin publik. Që fjallën për Adelina Grejt. Nuk ja di asë emrin, ajo e frejzoj. Sështë se di atë para se fundit që ka ndru onës e ka ndru... O, nuk është asë para se fundit, marë nuk im të thonin e. Veq me më thonë që nuk është shqit, më ofendan. Me më thonë... Jo, nësë thash asë që u shqit, asë që u shqit. Po të lutën, asë s'pëdin. Krejt Po ta mësoj nëse dënë, se kjo është e vërtjeta. Jo, me se së më interesan heqa e. A, së të interesan, do më në kënej së të interesan. Me më thonë që ta zëmë që Albin Kurti, së është kundër gjukatës për jo, mësë më gani mu. Unë i nga gjorë, unë i dhë nga. Hynit të lutëm në deklarimin e ti, 5 ditë masi së është arrestu Kadri Veseli, është në thaqërë dhe qepselimi, në konferencën për shtyp, dhe qka thot dhe qka pëndohë sot. Thot, Kosova, duhet të organizojmë mbrojtje shtetërore për UQK. Po, është kryeministë, tash nuk është lideri... Jo, jo, t'lutëm, është lideri një organizatë Dardan. Po, mabre, ma kështu, ma... Se po besë edhe ju, dhe njëse nëse kini më konë politikë, një forë ndryshë për kësa që fërë njësot. Jo, së është të vërtit. E kjo nuk është ndryshim, faktë është normalizim i dikujnë në bindin ti. Po, si e të m Se du të më silë ndryshë, praj nuk mund me folë që të të dhonë. Nuk ka thonë që a du të me bo qëria. Ka thonë me vetë vendosin e qëri. Me pengu arrestimin e faqit dhe tjerë. Ti të gjithë thashën, se s'pëm dhe gjënë. Arrestimi kështë ndodhur, a ishte në opozitë. E në shojnë i deklarat ku u gëzu, thashë qërë, si zotë i rama, baja që u shlirum. Ma shumë u gëzuun, kur u shlirum për i krejve të UQK-së se për i Serbisë. Edhe krejve të UQK-së nuk i trajtojon ata. Po, ti mos me shmi trajtu pa ta janë. E, që është tjetër. Jo e ne konë kusurë, që në që tipë në prelinë. Pas deklarat gëzimit, vetën sërrojmë duke dhe ka pas. Kusht ka pas deklarat gëzimit? E ka konsideru një qlerim. Të gjëje një deklaratin e vetë vendosin në rasin e arrestimit, që ka thët? Oshtë gëzim i papon. Ska rëndësi kjo. Erdë komunikata, erdë mas 4 ditë konferenca për shtyp. E keni zavendës kryeministre të Republikës Kosovës. Donika Grevala, ministre e jashtme, e cila është dëshmitarë dhe ka deponu dëshmi kunder UQK-s në Hagë. Nuk ka ndodhë kur, as LDK-ja, as kur një informacion tjetër se ka bu.
e ka kjo qeveri për cilën Albin Kurti e lavdon ministrin Gërvallë. Së mund shpiton të shpitarë, po. Nuk mund me thonë, i ka thonë vetës, i thonë, nuk mund me thonë. Jo, një dëshmi e ka deponue zyrtarisht, publikisht, Ibrahim Kelmendi, prokurori speciale, gjykatës speciale, edhe kjo e din se është publike. Po, është Ibrahim Kelmendi zonë që ministri Kosovës? Jo, për mua është pak ma shumë se... Ma shumë. Sepse është njëri prej themeluzve të lëpërtetës. Kështu që nëse mundon me kry pjesën teme, është që ashiqare kjo qeveri. Asni ministri nuk e ka ushtarë të qëkës. Asni njëri në kabinetin e Kurtit. Liburni është kështë. A bënd të kry? Jo, thaj asni ushtarë, që në bëtëm një. Asni antarë të kabinetit Kurtit, kryministrit. Pra gjyrës, të gjyrës ti. Vesh pak. Zëdhënsin e... zonës shtatë e ka zënës ministrë. Në së hënë që e zonës shtatë? Po. Jo, jem të folë për ministrë, thash, zdiam njeve. Këshiltarë, kabinetit. Ministrë në sanë ndrëshme, zëtë e më vëllë. Po. E dyta, kam respekt për zëtën Sylla, për bësëvejt për cilin për fletë, po s'kem të folë për zënës ministrë, kem të folë për ministra. Thash që... Fe që asë një, sashtë? Asë një ministrë në këtë ushtarë që kësë. Pi, që kështë kabinetin e kryeministrit Kurti nuk është as UÇK, as ushtar, as i burgosin për t'lik, as djal, as qik, e të burgosrit, apo ushtarit UÇK-s. Në ndërku, që jënë një 4-5, që jënë fmi të ish funksionarve, të lartë, të ish Jugoslavis, që unë s'kam problem me pasartit biologik, të cilet nuk janë distancuar, madje kanë lavdruar. Një prej pasardhësve ke gruë drejtë. Madje një prej pasardhësve të tyre kanë deklaruar. Dhe çka ka lidhje kjo? A mundesh më të dëgjosh se si ato dëgju fare, veç që ke humbur turun. Ja. Kanë deklaruar për Jugosllavisë. Kjo është një unë. Për këtë pjesën kombëtare UÇK. Për privatizimin, 45 milion euro ja kemi hap kecit, kjo qeveri. Kjo qeveri është e vetmja që pisulmon sindikatat. Unë kësha pasë që e mi sulmu pak prënartë, e ndërmarreve të cilat e kanë shtypë këtë vend. Kërë sindikatat përna i sulmanë. Kryetari i KÇZ-s. Dy krye sindikalist. Kryetari i KÇZ-s, që është e mërgust, ja din. Do ka është kryetari në ka prit në zyrë. A e din kush është? Kush? I KÇZ-s? A e din kush është? E di se ka qenë në gjukatë në apelit. Jo, s'ka qenë, a i. Pikisht në komisionit. Baba i ti, a din kush ka qenë? Ky ka qenë, Kreshniku ka qenë antari komisionit gjukatës penale që... A e din kushë baba i ti, a s'ta s'ki informat? Jo, kam. Falim derit. A i more vesh të për këto të ferizojt, ashtë tutje? Jo, ata se di. A si den ata? Se di. Ata që se di, s'mund të atëm. Shtu që, unë besoj që...